kuptoj. Kadrim, po nalëm i pak të kjo pjesë, me nga tregu, pse ke pas frikë që mundesh me hup vajzën tonda? Po, normal që kom pas frikë që kur e kom lënë Zvicrën, kom lënë shumë sende qelë me ishën tem edhe për pjesën e qikës tem. Edhe normal që jëmë tutë kur e kom marë informatën që shumë dokumentet të kanë mledhë edhe për pjesën e qikës, normal që jëmë tutë në maksimum. Edhe do me thënë ajo u konë arsyja që nisa edhe me kajtë jashtë që dola, do me thënë në borë që kom kajtë, edhe në fund që dola jashtë që kom fërë me vlavin. Arsyja u konë për pjesën e qikës tem. A ka qëndje një vajza jota dhe pashtu në këtë rase dhe ishejët që ti ki me ubu pjesë e këti formate? A e më falë edhe njerë. A e ka ndi që ki me orë me ubu pjesë e shpisë? Nuk e ke të regu këtë pjesë? Jo. Edhe si me ndonë që kanë mujtë me marë? Po tash, si me marë. Qika jema 5-3 vjeti ka edhe bëse që si kuptonë këto sene, dhe me thonë, më ka pa shumë herë një tube, edhe ja ka njësë me kajtë, ja ka kesh, ja i ka thonë vlavit tem, si babit tem, po mungon baba, edhe shëqyrë që do ditë më përpara kom folë me qikën edhe më ka dhonë një forcë shumë të madhe. Që moti se kisha një zanin edhe jom një shumë mirë në atë moment. Po për pjesën e ishit tem, ishi jem e ka jetën e vetë, e ka frejrën e vetë, asë nuk i përzijem, po asë nuk do me thënë përzijet e jetëa jem, asë se kom të arsye me i kalzu se ku jom, se qa bëj. E kuptaj. Marcela, a me ndonë që gjallu me këto informacione, ka dosh me ndiku të lidhja e juj? Si e ke marrë të gjithë këtë situatë? Për momentin, në fakt jam prejek, në fillim, e kam thënë edhe gjelos. Po? A më gjelo, më ka shpigu, thë, Marseli, thë, mu qështu që shma kanë qu videon, thë, unë e kam dashme ja kanë zu kadrisa, si detyru, thë, si shok që ja kam. Ta shpërderi sa e ka shok, ko qif, nështa me ja kanë zu që është delë keqa mirë joshtë, së në fund funit mu, ta shprap, prap ma ndryshëm ka gjelo, a më kadrina ka shok edhe janë të dy shkupion, edhe nështa ka dashme ja kanë zu se deri në qëfar situatë, në qëfar gjendja është. Përsa i përket në lidhje me familjen, s'kam komentë se asë nuk du me fojtë, sepse i s'qarujnë këto dytë bashkë. Po. Por përderë sa i ka thamë për qatë pjesën të eme, veç që të nështa me ndoj që ka posë arsyrin për mi thanë se qysh ashtu dollë, mira, keqë. Se ta shumë nuk më hinë me një gjelës, amo që ta me ndoj, sepse gjelë ka posë respekt për të dytë neve dhe na dytë për gjelën. Jena mas shumë ti na trajshja që rrimë bashkë edhe që e Pra atë arsyja jam prejkë në fillim po dhe i kam thonë, wow, qështu ta ka bo, qështu nështa pse gjelë të furi keqë për mu, se qëka i kam bo. A ka në normal moment, ne vash në normal moment shokimi që ashtë. Po tani e kam kuptu se nështa ka dashtë me ja thanë se qështu ashtu dalë, se qëfa video ashtë, se si ka qenë video, ka dashtë me ja shpjegu, ka dhe aja arsyja të vetë, se ka pas shok. Ma të e për në zi gjo.